Kategoria superiore luajti këtë mesjavë aktin e 25 të saj, pa surpriza në rezultate ku të fituarat dolën skuadrat price. Kukësi me fitoren 5-2 ndaj Teutës në Zeqiri Ymeri ruani vetëm pozitat kryesuese në Super League me 52 pikë. Ashtu si çdo pritej, rezultoi një fitore e lehtë për Kukësin. Nga ana e saj Teuta nuk bëri thuajse asgjë për t'ia bërë të vështirë suksesin Kukësit. Serinë e golave për vendasit e hapë Renato Malota dhe në pjesën e dytë realizuan nga dy gola Pero Peic dhe Braziliani Pit, ndërkohë për Teutën realizuan Kastrati dhe Nika. Për Teutën kjo ishte humbja e 6 në këtë fazë të kampionatit dhe e 5-ta radhazi. Supersfida e javës Skënderbeu Tirana përfundoi me fitoren e Korçarëve 1-0. Ndërkohë në Nikodovana të Durrësit u luajt sfida mes Partizanit dhe Flamurtarit, e mbyllur me fitoren e të Kuqjve 2-1. Fraksioni parë i lojës u mbyll me fitoren e Flamurtarit me gol të Telushit në minutën e 21. Në pjesën e dytë, skuadra e Durrës përmbyll gjithçka me dy gola të realizuar nga Ramani dhe Racic. Kjo fitore e mban Partizanin në lojë për titull, ku aktualisht ka 47 pikë, 5 më pak se Kukësi kryesues, por të Kuqjt kanë një ndeshje më pak, të cilën do ta luajnë më 12 mars ndaj Tiranës. Pas ndeshjes, trajneri i Partizanit, Shpëtim Duro, u shpreh se skuadra e tij reagoi me vështirësi për shkak të ngarkesës psikologjike. Megjithatë, e rëndësishme është fitoria. E mendoja ndeshje të vështirë, duke padur parasysh që kishim përballë një skuadër që nuk ka përgjegjësinë e Partizanit në këtë situatë dhe në këtë aspekt e shikohet vështirë. Dhe siç u zhvillua loja, ne prodhuam shumë, dominuam, por ajo që thash pak më lart, aspekti psikologjik ndikoi në mos realizimin e golave. Por e rëndësishme që shënuam, kthyem rezultatin, mund të kishim shënuar më shumë, por e rëndësishme në këtë situatë është fitoria e 3 pikëve. Ndërkohë Ernestino Ramela, trajneri i Flamurtarit, u shpreh. Purtroppo abbiamo fatto mezz'ora benissimo, poi in secondo tempo sembrava che squadra ime luajti vetëm 30 minutat e para të lojës. Më pas lësuam shumë në lojë për të ardhur tek një shturje totale në pjesën e dytë, ku edhe u ndëshkua me dy gola. Për gjithçka të ndodhur në këtë ndeshje do të analizoj me qetësi ditët e ardhshme bashkë me stafin drejtues. Në fundjavë luhet java e 26, ku Teuta udhton drejt Fierit për të ndeshur me Apollonin Vendase, një sfidë delikate dhe mbijetese kjo për Teutën.